lehtë, sepse është edhe këta janë nëse e mbani në 2014, 2015 dhe vazhdon ende sot. Ishte një term shumë interesant, thoshte kur ka kanabizuar Shqipëria. Parja e drogës do ta bëj këtë vend se kështu është bërë Amerika. Amerika nuk është kështu. Po t'ishte puna për të bërë drogë, drogën do ta bënte Amerika, nuk do të bënte GMC, nuk do të bënte ato bizneset me AI dhe ato me cilat spaciale me cilat merr vende pranë Amerikës, si Kolumbia, Meksika, Ekuadori e të tjerë që. Jo, do të thoya tjetër gjë, po t'ishte puna se paret dhe mirëqenia sigurohet me drogë, Gjermania do të kishte prodhuar Mercedes-Benz-in as BMW, as Audi. Do t'ishte marrë me drogë dhe sigurisht që do ta kishte bërë. Kjo është mënyra se si nuk bëhet Shqipëria, kjo është arsyeja, dhe tashmë e kemi të provuar mbas 12 vjetësh, se si e ka atrofizuar bukën e fëmijëve, ka mbrit puna tek buka e gojës për secilin prej qytetarëve, se si e ka asfiksuar ekonominë reale, ekonomia e drogës. Kështu që mendoj që nuk është as pak e vështirë, po do të haj shumë kohë. Ju thash edhe një herë që duhet të takojmë çdo shqiptar, dhe kur thash nuk e kisha domethënë thjesht si figurë letrare. Vërtet duhet të takojmë çdo shqiptar, duhet të bisedojmë me të në këtë mënyrë, duhet të bisedojmë të njëjtat halle që kemi, se në fundit tek dera e marketit njësoj e paguajmë gjithë faturën, tek uji, tek dritat njësoj e paguajmë gjithë faturën, dhe kush është njëri i djersës, duhet të jetë koalicioni i njerëzve të djersës. Ata që kanë vendosur të jetojnë me djersë, duhet të bashkohen dhe të thonë jo ekonomisë së drogës, jo një kryeministri rrugaç. Zoti Berisha thotë Shqipëria madhështore, për mendimin tim Shqipëria madhështore është Shqipëria normale. Ajo e njerëzve të ndershëm, e njerëzve që jetojnë me djersën e ballit dhe ju mjafton. Zoti Strazimir, më falenderoj që ishit me ne këto minuta. Faleminderit.